Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur pas hedhjes së shortit renditjen e kandidatëve në fletët e votimit për bashkinë Tiranë, Durrës, Elbasan, Fier, Korçë, Shkodër, Kamoz, Lushnjë, Lezhë dhe Vlorë. Në bashkinë e Tiranës, 6 kandidatët renditen në këtë mënyrë: Gjergj Bojaxhi mban numrin 1, numrin 2 Sazan Guri, numrin 3 Halim Kosova, numrin 4 Dimitër Muslia, numrin 5 Arben Tafaj dhe numrin 6 Erjon Veliaj. Në bashkinë e Durrësit, numrin 1 do të mbajë kandidati i Sëmajtës Vangjush Dako dhe numrin 2 kandidatja e Së Djathtës Grita Duma. Në bashkinë e Vlorës, kandidati i Maxhorancës Dritan Leli mban numrin 1, kandidati i opozitës Genci Deromemaj mban numrin 3, ndërsa kandidati i Pavarur Vasil Bedinaj mban numrin 2. Në bashkinë e Korçës, kandidati i opozitës Gjergj Mero mban numrin 1 në fletën e votimit, ndërsa kandidati i Maxhorancës Sotiraj Çfilo do të ketë numrin 2 në fletën e votimit. Në Shkodër i pari do të jetë kandidati Vullnet Elbasani, kandidatja e Sëmajtës Keti Bashdari do të mbajë numrin 2, ndërsa kandidatja e Së Djathtës Voltana Ademi mban numrin 3. Në bashkinë e Elbasanit, kandidati Maxhorancës Qazim Sejdini është i pari në fletën e votimit, ndërsa kandidati i opozitës Ardian Turku është i dyti. Në bashkinë e Kamzës, kandidati i Sëmajtës Safet Gjici mban numrin 1, ndërsa kandidati demokrat Xhelal Mziu mban numrin 2. Në bashkinë e Fierit, kandidati demokrat Engelejt Alibeaj do të jetë i pari në fletën e votimit, ai i socialist Armando Subashi do të jetë i dyti, ndërsa kandidati i PSD-s Albert Çaçi do të jetë i treti në fletën e votimit për Fierakët. Në bashkinë e Lezhës, kandidati i Maxhorancës Viktor Tushaj do të mbajë numrin 1 në fletën e votimit, ndërsa kandidati demokrat Fran Prokaj do të mbajë numrin 2. Në bashkinë e Lushnjës, kandidati demokrat Darien Xhindoli do të jetë i pari në fletën e votimit, ndërsa kandidati i Majt Fatos Tushe do të mbajë numrin 2 në fletën e votimit. Ndërkaq, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi të miratojë sasinë e fletëve të votimit që do të prodhohen për zgjedhjet e 21 qershorit. Nga të dhënat rezulton se në rang vendi janë 5.298 qendra votimi me 3.369.393 zgjedhës, ndërsa sasia e fletëve të votimit që duhet të prodhohet duke shtuar 2% mbi numrin e zgjedhësve është 3.436.781 fletë votimi.